Thank you.
është era e 4 ose e 5 që marrim pjesë dhe në këtë edicion vim me një knaci të veçantë sepse do të prezantojmë atë që është autentike, folklorin burimor të Trevës Pologut, që është në një zonë etnografike e pa gjurmuar mirë dhe besoj që këtë radhë do ta kënaqim publikun Dibran. Për ne Ota Dibran është një odë tipike shqiptare që mbledh gjitha Trevat. Realisht edhe emërtimi i festivalit përkon shumë me situatën aktuale që kemi ne shqiptarët të shpërndarë në shumë shtete. Kjo odë e madhe Dibran, kjo zemërgjërsi shqiptare, kjo bujari që na ofron gjithëve, na jep një mundësi të mirë dhe apo një frymëzim që ne shqiptarët të takohemi nga njëherë, të shihemi, të bisedojmë dhe të kuvendojmë. Ti ndajmë brengat, gëzimet edhe gjitha gjërat që kemi bashkë, ti ndajmë së bashku. Realisht Ota Dibran ka mbajtur këtë vizion dhe apo ta qëmi këtë mision të madh kombëtar, sepse ka trashëguar dhe ka përcjellur brez për brezi të gjithë traditën shqiptare nga folklori, nga ajo që ne i themi traditë burimore, sepse është festival tipik burimor i cili i ngërthen në vetë të gjitha elementet e folklorit, nga lërat popullore, nga këngët e vjetra, nga instrumentet, nga veshja dhe pikërisht ansambli Hajasani vjen sot me veshën tipike nga zona e rajonit Malit të Thatë të Pologut. Vlora. Në Odën Dibrane e repar. Jemi nga Vlora, asambli, krau Shqiponjës Tajp Madani. Qëfar sili? Folklorin qamë, nga të gjitha këngët qamë edhe valën. Po, sot paraqitemi me valën e baklavash dhe me vlau pulla dhe me valën e djemve, oshpatak. Qamëria ka një tradit shumë të bukur për dasmën që bënë. Da jua, vëllai nanës, do sili baklavan me 100 cep, themi neve, pet. Edhe e këndoj dhe kënga. Do të ta them dhe këngën, si vjersh. Të një ten që në sabah, që ngre zonja Zeliha, mori sufra, mori tepsin dhe sufra, për të bë në baklava, për të zë në brumë të, me mjalte me klumështë, të vulloj në cepët të, baklaja minare, kate cepe, kate dhe. Kjo është nga vlerat e pakta që kanë mbetur në folklorin shqiptar, se mbetëm gjithmonë duke kënduar kurbetit, zive, dasive. Unë jam që t'i këndojë dasmave. Dhe unë sot këtu kam sillë një rit dasme të qamërisë. Ne e gjejmë këtë festival si shumë të rëndësishëm për mbajtjen e traditave tona të mrekullueshme. Kam një mesazh për institucionet për krahin vlerat e mirëfillta tona shqiptare, se janë më të mirët në botë. Ky është mesazhi im. Çmimi i dytë, grupi folklorik i ansamblit të Belçit. Shoqërisë kulturore-artistike Jahi Hasani. Si jepet çmimi i parë, grupit folklorik të ansamblit Dibra për parim kulturi. Për mua, Ota Dibran ka një ecurish mjaft të mirë si në drejtim të rritjes cilësis, po edhe të pjesëmarjes. Edhe unë kam thënë dhe përmend dhe herë tjera, mu më kënaq shumë pjesëmarje e rinis. Do mënë, për herë nga brezin brez, transmitimi është një në kombion të rekon që ka një vitalitet shumë të fuqishëm. Që që Oda ja rinë që limit ma atë, dhe unë them që do të mështet dhe do të vazhdoj sistematikisht të funksionoj me gjithë këtë pandemi dhe me gjithë këto, të rush këto vlera dhe të kesh këtë cilësi, unë them që është një arritje mjaft e mirë. Përgëzoj drejtuesit, përgëzoj organizatorët dhe përgëzoj popullin Dibran që jam shtet fuqimisht si për herë. Do më mështetje që i bën populli, si në rrugët e Dibrës e Peshkopisë që i pam këto ditë, si në Dibrë të madha ditë në për rrugë, me gjithë motin e keqë, ato të gjithë e ndoqen dhe e mështetën. Kështu që unë them që institucionet duhet punen shumë më tepër për këtë loj aktiviteti dhe për këto loj aktivitetës në përgjithësi. Sa po mbaroj festivali Ota Dibrane, si gjithmonë me një nivel vërtet për të admiruar një përgatitje e grupeve
vërtet folklorike edhe amatore, por me një përgjegjësi jashtëzakonisht të madhe. Prezantim dhe performancë të mrekullueshme me vallet, me këngët e përzjedhura solistike, gjithashtu edhe me veshjet e tyre shumë serioze, më bëri përshtypje, domethënë asgjë nuk mungonte në këtë skenë të mrekullueshme në këtë odë. Ishte e vështirë si juri të përcaktoje çmimet, dihet që ka të kënaqur dhe të pakënaqur, por në përgjithësi janë për të vlerësuar për përgatitjen e tyre. Vërtet, artistët erdhën me shumë emocion, me shpirt për të dhënë maksimumin e tyre. Kështu që unë uroj suksese me gjithë shpirt atyre që morën çmime, por edhe atyre që sidomos solistëve të veçantë të grupeve, të cilët performuan në mënyrë fantastike. Duke marë parasysh periudën që e kalojmë dhe jemi pjesë ende e pandemisë, unë mendoj që edhe kjo edicion ishte shumë i suksesshëm me pjesëmarrjen e grupeve, por edhe me prezentimin e tyre. Unë mendoj se Oda Dibrane vazhdon të mbaj nivelin e duhur të ruajtjes së folklorit, ku bëjmë pjesë edhe kostumografia, edhe rritet, edhe këngët. Unë mendoj se Oda Dibrane është një vlerë shtuar e kulturës mbashkëshqiptare, dhe një festival i cili duhet të vazhdon pavarësisht pengesave. Sigurisht pjesëmarrja e më shumë të rive tregon që folklori do të ketë një vazhdimsi. Dhe kjo është shumë mirë për të gjithë, edhe pse besoj që nuk është e mjaftueshme. Por ne, si udhëheqës të grupeve të ndryshme të shoqërive kulturo-artistike, duhet edhe më shumë të intervenojmë, por edhe të bëjmë shtypje që të rritë të kuqen dhe të jenë pjesë e këtyre grupeve, edhe më shumë. Si tashmë Oda Dibrane ka kriju fizionomin e vetë, ka jetën e vetë, sepse 27 vite është festivali më i gjatë në Shqipëri, është festival, i vetëmi festival që bëhet në dy shtete, dhe kur mbaron njëri festival, me njëherë fillon puna për edicionin tjetër. Dhe mendoj që rrugët, ose si thua, problematiket e këtij festivali tashmë janë shumë të qarta dhe të ditura. Por, të jemi të sinqertë, çdo vit ka vështirësinë e tij, por jo në gjetjen e grupeve dhe të vlerave, por më shumë në mbështetjen financiare të aktivitetit. Duhet të thënë, duke kapur fshihet, është bërë shumë e vështirë për të përballuar gjithë këtë lumë njerëzish, gjithë këta grupe artistike që kanë dëshirë të vinë këtë festival. Por derisa vazhdim ta bëjmë, tregon që vërtet e kemi kaluar këta probleme. Të mbash 3 ditë të trenet kaq artistë është gjë e madhe, por mbi të gjitha është kënaqësi e madhe që akoma vazhdojnë që këta ansamble që kërkojnë dhe zbulojnë dhe risillin skenë vlera të tilla, vazhdojnë të dihetojnë, vazhdojnë të jetojnë dhe i vazhdojnë të kenë artistë të rinj. Ju keni parë që gjatë gjithë kohë çdo trup që ka ardhur ka pasur artistë të rinj. Kush është e veçantë? Çfarë dallon Oda Dibrane nga festivalet tjera të shumta? Kryesisht thelbi i kësaj është autenticiteti, nuk lejon gjërat përpunuara, a ka ndonjë gjë që shkon, por nuk vlerësohen, domethënë kërkesat janë rigoroze, janë gjëra vërtet të krijuara nga populli, gjëra të papërpunuara ose të përpunuara bukur siç mund të përpunojë vetë populli, dhe kjo është ajo që ky i mbijeton dhe për çudi me kënaqësi pranojmë dhe e vlerësojmë, gjithmonë sallat janë plot në këtë festival. Çfarë sillin trupat po gjithë gjetet që kanë në trevat e tyre, në qytetet e tyre, në fshatrat e tyre. Nuk ka qytet, nuk ka fshat, nuk ka vend që nuk ka traditat e tyre, si në dasma, si në mirën në të keqe. Gjithë trupat përpiqen të sjellin këta vlera. Gjithë trupat i kërkojnë, i gjejnë, i përpunojnë, po jo përpunime kështu amatore, po të bukura, dhe të sjellin vërtet vlera të herpasëshme të bukura. Kjo është siguria që vazhdon të sigurojë dhe të garantojë suksesin e këtij festivali.